Opozita nuk është e vetmja që i ka bërë qëndres të fort ligjit të ri për masat shtesë të sigurisë publike, por edhe mazhuransa gjithashtu. Në diskutimin e për ne në Komisioni Parlamentar të Sigurisë Publike, deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim Luan Rama ishte i prerë kur paralajmëroi se do të bllokojë ligjin e ri nëse ai nuk shoqërohet me një relacion që parashikon kostot e biznesit për vendosjen e kamerave. Të vinë në parlament në diskutimin në kuvend edhe kostoja e përgjithshme që do kenë bizneset private, po dhe bizneset edhe institucionet publike, sepse do ta vendosim në përshkolla. E duke nënvizuar rrezikun që ky ligj të kthehet në klientelizëm, një tjetër zë nga mazhuransa, deputeti Paulin Sterkaj, hodhi dyshime për mundësinë e dhënies me koncesion edhe të kamerave të sigurisë. Edhe kjo puna kamerave do kthehet biznes. E këti biznesit ne do dëruna se do vetë me vendim këshjet ministra x kamer, nese ka marrë diku tjetër ka me vu prap një x kamer edhe do të dëruan me pagu shqiptar, taksa pagusit, atë vlerë që realisht ne do të me kenë shumë bëmendshëm. Opozita nga ana e saj dritoj gishtin ndaj ministrisë së brendshme, që si që tha ajo përëndon gjepat e qytetarve pa u bazuar në një model europian. Kostoja do tjetë e madhe mbi qytetarët shqiptar, mbi biznesin, mbi familjet. Ligjëri për masat shtesë të sigurisë publike është miratuar në parim dhe do të shqyrtohet në seancë plenare, vetëm nëse plotëson më parë relacionin e kostove që do të ketë për biznesin instalimi kamerave. Në ligjë thuhet gjithashtu se modeli i tij nuk është përshtatur me legjislacionin e Bashkimit Evropian, çka përbën edhe një tjetër pikë të nxehtë që ka sjellë ndasit mes palëve politike.